Rita Lati, duke qënë se ti e aktore e madhe e skenës e teatri dhe telekomedive shqiptare, gjithashtu edhe e parodive të tuat pa numër të ti meriton yllin tënd në Stage of Fame këtu në Why Not. Seriozisht? Mama! Nuk dua yll, se ja ku e kam bërë yllin, as ma ndje fare për atë yllin. Ku ke dëshirë të vësh yllin tënd? Me lo, jo